தனி pjesën në vazhdim, dëshiroj që të ftoj ministrin e mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës së Republikës Qeverisë Kosovës, Libur Naliu, për të komentuar memorandumin e bashkëpunimit për ndërtimin e hekurudhës Durrës Prishtinë. Nderuar kryeminist Rama, nderuar kryeminist Kurti, të nderuar kolegë ministra, nderuar ministre Belinda Valluku, kam knaqësinë që po kem mundësinë të bëj prezantim për memorandumin që do të nënshkruajmë sot e që ka të bëjë me ndërtimin e linjës hekurudhore që lidh Durrësin me Prishtinën. Përpos që kjo linjë hekurudhore do të plotësoj themi një ëndër në kuptimin historik të shqiptarëve. Kjo do bëj një punë të rëndësishme drejt bashkimit ekonomik të dy vendet dhe zhvillimit ekonomik në të dyja vendet, për shkak se do lidh portin e Durrësit, i cili synon të zhvillohet në një port të transportit të mallrave me Prishtinën, e përmes kësaj linje ky port do të ketë komunikimin e drejt për drejt në koridorin 10 për mes linjave që lidhin Prishtinën me Nishin, që lidhin pastaj Sofjen, Istanbulin, Tutin në drejt Azis, dhe në veri për mes Leshakut me Beogradin e Budapestin e Vjenën e kështu me radhë. Ndërsa, po ashtu, edhe në pjesën jugore për mes linjes së re hekurudhore, cilë është në modernizime si për në Kosovë, e lidhë Hanën e Lezit dhe Shkupin në koridorin 8 dhe pashtu drejt Seljanikut që lidhët që kyqë në koridorin 10. Pra, porti i Durrësit do të ketë mundësi të lidhët drejt për drejt me një port tjetër të thatë, portën e Prishtinës, e cili do të lidhët drejt për drejt në koridoret që këti porte du të jashtojmë vlerën, e pashtu kështu du të arrisë mundësi në zhvillim të ekonomik edhe tek ne në Kosovë. Një rëndësi tjetër e veçantë, e cila ashton mundësin e zhvillimit të dyja vendeve, është që edhe porti i Tivarit do të ketë mundësi shumë të mira të komunikimit me këto koridoret evropiane për mes sa linje e kërëdhore. Ta zëmë të shkosh nga Tivari në Sofje, nuk ka nga të shkohet më shpejt për pos për mes saj linje e kërëdhore për mes Prishtinës. Qëfar do variantit tjetër, do tjetë variant i stërës gjatën dhe shumë i mundimshëm. Aspekti teknik nga hulumtimet që kemi arrit të gjejmë edhe këtej në Republikën e Shqipërisë edhe në Republikën e Kosovës, i bie që edhe aspekti teknik i kësaj e kërëdhe është shumë i favorshëm në raport me linja tjera të cilat janë rrëthë përqarta zëmë në linjen që lidhë Tivarin me Beogradin. Pashtu, duhet të shtohet edhe elementet që egzistojnë planet të vazhdimit të koridorit blu, apo të thejme koridorit që lidhë Jonin Adriatikun drejt Kroacis, pra nga Republika Shqipëris, për mes Malit Zi drejt Republikës e Kroacis, dhe pashtu, i gjithë këtë qarkullimi malrave do të mund të bëhet për mes Republikës e Shqipëris, drejt Republikës e Kosovës, Prishtinës dhe pastaj me vendet rrëthë për qarkë. Pro kjo do tishte e një rëndësie të veçantë, e për mua është një knaqësi tjetër, po e nënshkruajmë këtë memorandum në Elbasan, në qytetin ku unë kam qenë në shkollë në gjimnaz Vaskal Todri dhe e kam pasë shoqe klase ministrën e Viskushi. Dhe sot në basë e mledhe të sunë do të mund pim kafe me shokët tonë të klasës. Kështu që kja shton, aqë ma te për mu personalisht gëzimin e këti në nënshkrimit e këti memorandumit, dhe unë gjithë dhe ju dëshërëj punë në barë. Falënderit.